Gjurmët e balkonit të shembur në qytetin e Mamurrasit janë ende të dukshme. Pirgu i mbetjeve inerte dhe zona e rrethuar me shiritin e policisë sken krimi. Në apartamentin ku ndodhi incidenti i rënd, nuk banon njëri, pasi familja prej vitesh është larguar në emigracion, ndërsa banorët e tjerë të pallatit ndjehen të friksuar. A të trembur, unë s'kam fjetë gjithë natën, si prapë gjysme shkeqe se nuk ndodhë fëmijë, nuk ndodhë njeri, do përshë e kasapam, se mbi 20 kalamaj, lunin me top këtu. Nuk e të basi duhet asi? Po normal, kur vjen e shikon, nuk e kontrolon, nuk e shikon të balkon, se s'kishte e kur a fare balkoni të futura në morë. Ne kërën të gjukë këtu se se të metë. Jena e pas 44 vjetë që më buridhosë. E s'kena pas gjena kështu. Ky pallat 54-sh është ndërtuar 50 vite më parë, ndërsa së fundmi, por rikonstruktohet fasada e jashtme. Banorët hedhin dyshime se shkak mund të jenë bërë punimet pa cilësi. Që probleme ka dalë, tash 2 vjet që se ka fillu fasadat, pallatet, këtu nuk ka nevoj për kapota, atje, po këtu është kapota e madhe me i fjale korupcionit qeverisë. Atje jetëm tendrat që nuk dihet as japin e sa, këto me i fjale se kush e ka, kush se ka, e sa, e s'ka një tabel atje. Ndërsa drejtori i planifikimit urban në bashkinë e Kurbinit, Benard Palaj, tha në një bisedë telefonike se shkak për shembjen është bërë peshë rënd e materialeve që gjendeshin në balkon. Pallati nuk ka dëmtime në strukturë. Dyshojmë se shembja ka ardhur nga peshë rënd e materialeve që gjendeshin në balkon dhe jo nga punime në fasadën e jashtme. Rikonstruksioni në të gjitha fasadat e pallateve në Mamurras po kryen përmes programit të rindërtimit me financim të qeverisë shqiptare. Punëtorët e firmës Eral Konstruksion që kanë fituar tenderin vazhdojnë punën dhe një ditë pas ngjarjes, ndërsa policia nuk ka hapur hetime për këtë incident të rëndë.